Hey, qka je më rënë stratë kështu të pritë për pauzë? Ko me shku në bankë, me kry një transfere 100 punë tjera. Ska shanca me mrinku. Se ti qa ki me bu? Una du me shku në gjemëllë. Kohën e lirë kaloj e qyshta dën zamra. Shkarko aplikacionin e ProCredit Bank dhe krye shumë shërbime. ProCredit Bank, vetëm me një klikë.